Mirëmbrëma dhe mirë së gjejmë shikues të nderuar të emisionit Provita. Siç po e vëreni, edhe ky emision po realizohet drejt për drejt sonte bashkë me ne dhe me ju në studion e emisionit Provita, ministri i Shëndetësisë Dr. Bekim Sali. Me të do flasim për shumë çka, por para së gjithash do flasim për gjendjen momentale me pandeminë, si ai do i kishte vlerësuar, çfarë ka risi në këtë drejtim, por për tema tjera. Reforma gjithsesi se do mundohemi sa do pak të prekim ca çështje më të rëndësishme për cilat ne mendojmë se duhet na jepni përgjigje, por fillimisht mirë se erdhët ministre edhe për kundër angazhimeve sot jeni në emisionin tonë në Provita. Jeni këtu për ne, jeni këtu për shikuesit dhe shumë tema tjera të cilat do shta do i diskutojmë gjatë këtij emisioni. Do jenë edhe ca pyetje të qytetarëve të cilët përmes rrjeteve sociale i kanë drejtuar në adresë të juve. Mirë se gjetëm, ju faleminderit për ftesë. Do kishte qenë normal të pyesim se si do e kishit vlerësuar gjendjen me pandeminë, por unë që në fillim, do me thënë do ju pyes se do kemi apo jo rritje të ilaçeve e çmimeve të trajtimit të pacientëve gjatë kësaj krize ekonomike, e cila gjithashtu ishte edhe do me thënë para dy viteve, për shkak të pandemisë, tani ju shtua edhe kjo krizë ekonomike për shkak të luftës në Rusi dhe Ukrajinë, në fakt në Ukrajinë. Mirë, pyetja aktuale, kjo ka të bënë me situatën e përgjithshme ekonomike të ne në vend, është e vërtet se ne kemi themeluar, kemi formuar një komision i cili po merret tash me bisedime me gjitha kompanitë të cilët distribuojnë barna në vendin tonë, dhe gjatë bisedimeve ne po diskutojmë dhe bëjmë marrëveshjet për formimin e çmimeve të cilat, me të cilat do të distribuohen barnat gjatë vitit të ardhshëm. Është një situatë delikate ku gjithçka është shtrëngtuar, por ne kërkojmë nga kompanitë që çmimet e barnave të jenë më të ulta se ato që ishin vitin e kaluar. Është një fazë e rëndë realisht, për arsye se në dinamikën disa vjeçare deri më tani, çdo vit ka pasur mirë kuptim nga ana e kompanive dhe kanë arritur që barnat e distribuar në vend të arrinë çmimin minimal, aq sa mundet sipas një rregullore pune, por këtë vit kemi vështirësi. Pajtohem se pacientët janë të stërngarkuar me harxhimet që i kanë në të gjitha sferat, po kyçur këtu edhe shëndetësi. Unë e di se edhe vetë jemi ne të gjithë pacientët cilët të furnizohemi me barna në përbarnatore tona apo në spitalet përkatëse, dhe aty shpesh kemi ndryshime të çmimeve për arsye të harxhimeve të cilat janë shtuar edhe përbarnatoret edhe për kompanitë të cilët janë në drogeritë e shpërndarjeve të barnave. Një gjë mund të t'i siguroj pacientët tanë ose banorët e këtij vendi se jemi në përgatitje e sipër edhe të komisionit të dytë i cili merret me formimin e çmimeve referente nga lista pozitive e barnave. Ai është një komision tjetër i cili e krijon listën pozitive apo lista e barnave të cilat do të shiten me receta, ashtu në fjalorin popullor. Dhe shitja e barnave me receta nënkupton vetëm participim nga ana e pacientëve. Sa për informim, herë e fundit kur është formuar kjo listë, kanë kaluar diku rreth 12 vite, dhe sipas një prakse të përgjithshme në të gjitha shtetet, lista pozitive e barnave të cilat shiten në banatore me përshkrim nga ana e mjekëve, updatohet ose rinovohet në një herë në vit ose dy herë në vit. Te ne 12 vite nuk është bë updateimi ose ndryshimi i kësaj liste. E dim se nuk është bë motiko, por sonte ne do presim përgjigjen pas edhe ju e theksuat këtë, se kur do bëhet zgjerimi i kësaj liste pozitive, ku do të ndërhyj pak më vonë, po të jemi më objektiv, të shohim edhe ju të shihni edhe vetë se çfarë gazetaria jon ka incizuar në teren sa i përket rritjes së çmimeve të ilaçeve. Shkojmë regji, ju lutem, me kronikën e përgatitur nga Vlora Topojani, kronikë e cila është emituar gjatë fundjavës në TVM2. Por zdi sa ministri e ka ndjekë, prandaj le ta ndjekim bashkërisht dhe pastaj sërish të kthehemi në studio drejt për drejtë me ministrin e shëndetësisë.
Qytetarët anketuar nga TVMD shprehen të pakënaqur dhe njëkohësisht edhe të shqetësuar për rritjen e çmimit të ilaçeve. Ata ankohen se nuk mund t'ja dalin me pensione që i marrin t'i mbulojnë nevojat e tyre. Krahas ngritjes së çmimeve të rrymës, por edhe të produkteve ushqimore, qytetarët janë goditur edhe nga rritja e çmimit të ilaçeve. Çmimi i lartë ju është bërë ngarkesë shtesë për buxhetin familjar, duke u pamundësuar që t'i mbulojnë të gjitha gjërat e nevojshme dhe të domosdoshme për një jetë normale. Çmimet janë për shtëpi të ulta që janë krejt social ose me pensione, me pensionë që s'kan mundësi mu bu i dorit i shpia, jo për bornët ose për asti, për stepri, edhe tash janë të tregu që alo kanë me ipën, jo shumë katastrofe modhe për këtë poplin nëse. Për stepri, babën e kam bypassu ka bot tash, edhe shumë ilash në i kanë dhonu që shumë shtrejt për stepri, që edhe asi, së më pëmbrimi atë kushtën, po s'ki që ka banë, kina mi marën, ke që ka dhut, që ka ka nevoj. Ne e ferë, zna që i me lujtë. Nuk është e drejtë të shtrejtohen barnat, sepse ka pacient që marrin terapi regulisht dhe duhet t'u jepet prioritet këtyre gjërave. Po dihet më se çka mund të presim nga kjo qeveri. Unë përdori barna, marrë dhe insulin dhe ka shtrejtime, gjithë çka u shtrejtua kove të fundit. Nga Fondi për Sigurim Shëndetësor thonë se nuk janë kompetent për regulimin e çmimeve me shumicë dhe pakicë të barnave, duke theksuar se për këtë çështje kompetente është Ministria e Shëndetësisë. Ndërsa nga Ministria e Shëndetësisë kundër përgjigjen se korrigjimi i çmimeve të barnave të caktuara ndoshta i referohet kategorisë së barnave OTC që janë të destinuara për shitje të lirë, pra barna që qytetarët kanë mundësi t'i blejnë në barnatore pa recetë. Për kategorinë e barnave me recetë, çmimet rregullohen sipas metodologjisë së vendosur të çmimeve. Sipas kësaj metodologjie, çmimet e reja miratojnë vetëm për një numër të kufizuar barnash që përballojnë nga fondet e FSSHM-s, pra janë vendosura në të ashtu quajturat lista pozitive. Gjithsesi, në këtë rast bëhet fjalë për barna që përdoren në trajtimin e sëmundjes së Parkinsonit, epilepsisë dhe ulqerës gastrike, si dhe për dy përfaqësues të grupit të antibiotikëve, duke pasur parasysh mbrojtjen e interesit publik qytetarëve në vendin tonë dhe për të siguruar disponueshmërinë e këtyre barnave për përdoruesit. Shihet se çmimi i kësaj kategorie barnash është nën çmimet mesatare të këtyre barnave në vendet referente, si dhe nën çmime në vendet e rajonit. Nga Ministria e Shëndetësisë informojnë se janë duke u zhvilluar negociata gjithëpërfshirëse me kompanitë farmaceutike në përputhje me metodologjinë për çmimin e barnave dhe pritet që në periudhën e ardhshme të ketë ulje të çmimeve të disa kategorive të barnave. Ja, frashtërisht të kthie minister në studio, jeni duke përgatitur ose duke formuar komisionin e dytë dhe fatë se do zgjeroni listën pozitive, do gjuat edhe kronikën edhe ankesat e qytetarëve. Ne patëm rastin të dim se në fillim të pandemisë u rritën ilaçet, disi nuk patë kontroll, jo vetëm ato që janë në tregun e lirë, po patëm luhatje edhe tek lista pozitive. A do lejoni një gjë të tillë, ministre? Pa marrë parasysh edhe nëse bëhet fjalë për ilaçet që shiten pa receta. Për barnat e listës pozitive... Se shifni se po shfrytëzohet kjo krizë. Për barnat e listës pozitive nuk besoj se ka pasur ndonjë ndryshim. Për çdo rast që mund të paraqitet eventualisht është një kundërvajtje dhe për atë do të merren masa të sankcionimit. Përse i përket listës tjetër, e cila janë barna të cilat mund qiten në trek edhe pa receta, pa rekomandim të mjekut, aty shpesh tregu i rregullon çmimin, por e dini se në të kaluarën edhe qeveria ka pas intervenime disa herë për fiksim të çmimit maksimal. Nëse ndodh një gjë e tillë, do ndikoni apo jo? Dhe do mirëni masa apo jo? Kemi parasysh ashtu siç është vepruar edhe me produkte tjera ushqimore, benzina e kështu me radhë, domethënë edhe në shëndetësi intervenohet në çmime, po që se ka rritje enorme të çmimit të produkteve të caktuara. Ajo që është më interesante dhe ajo që duhet ta bëjmë ne urgjentisht dhe kemi marrë masa, veç më po përgatitemi për të formuar komisionin e dytë, është zgjerimi i listës pozitive. Me cilat ilaçe këtu përmendëm vetëm ca
diagnoza ose ilaçe për ca diagnoza, ne kemi nevojë për shumë ilaçe të cilat duhet të sjellni edhe plus, jo vetëm ilaçe ministër, po na duhen edhe ilaçet që janë më të të dorës më të re, domethënë më të avancuara, më të sofistikuara, nga se ne kemi në shumë smundje që trajtohen me ilaçe që ndoshta në Evropë dhe nuk përdoren. Lista, po, lista e fundit që është miratuar ka qenë në vitin 2009, nëse nuk gabojem, domethënë 13 vite kanë kaluar. Dhe në ndërkohë ka shumë gjenerata të reja të barnave të cilët janë futur në treg, ose ka ekzistojnë dhe presin miratimin ton për të futur në treg. Natyrisht janë me teknologji më të avansuar, janë formula të reja, më të dëshmuara shkencërisht se janë në dobi të shëndetit të pacientit, më efektive janë. Dhe e shohim si një veprim i cili është emergjent dhe duhet të veprim sa më shpejt. Unë besoj se për një periudhë të shkurt do të kemi listë të zgjeruar dhe të avdojtuar të barnave në listën pozitive. Po, është e vërtetë se vetëm një muaj e gjysëm jeni minister i dikasterit të shëndetësisë, një nga sektoret gjithë erëthe më të rëndësishme të sistemit, por nga ana tjetër me plot probleme nga më të ndryshme të me paknatësisë, qoftë nga ana e qytetarëve, po pse jo edhe nga ana e mjekëve e kështu me radhë, u paralajmëruan protesta nga mjekët familjar, pse jo edhe të mos i përmendim se si duke doju bashkangjiten edhe ginekologë, do me thënë mjek familjar, ginekologë e kështu me radhë, por para se të ndalim në këto dhe problemet tjera që janë aktuale në sektorin e shëndecis me vitet e tëra, nga se sektori e shëndecis tashmë prej sa e mbajmen unë gjatë gjithë kohës pëson reforma, po ja që tani së mundemi gjithë dhe t'ja lemfajnë edhe pandemisa, po jo, duhet funksionon edhe sektori i shëndecisë të kthehemi tek gjendja momentale me pandeminë, ende thatë se nuk është koha për t'i hequr maskat, liruat që rekomandime, do me thënë që i kishim të themi më rigoroze kështu me radhë, por ende jemi me maska. Do veproni ashtu si që këthot Komisioni Smundjeve Ngjitse, apo si do veproni? Dhe kur presim të heqim maskat? Kështu, Komisioni Smundjeve Infektive është themeluar ose formuar nga ana e ministrit, do më thëmë në ministri shëndetësis. Cili komision ju e zgjeruat me plus 3 apo 4 ekspert? E dini, hapi i partë cilin e bëra ishte ndryshimi dhe zgjerimi ose shtimi i antarve në Komisionin për Smundje Infektive, për arsye se vlerësova se duhet të ketë gjithë përfshirje të gjithë veprimtarve në shëndetësi, që nga niveli primar, sekundar, terciar, ai shkencor, më thonë nivelit universitar, ose niveli preventiv të qendrave të shëndetit publik të Shkupit, Instituti për Shëndet Publik e kështu me radhë, më thonë, tani komisioni ka një gjithë përfshirje dhe ka aktivitet më të madhë në mbajtjen e mbledhjeve dhe debateve të mbrendshme të cilat po zhvillohen. E dini se gjatë formimit Komisionit për Smundjen Ngjitse, pastaj pasoi një val e re e pandemisë, ishte vala e katërt, dhe ishim të fokusuar në qetësimin e situatës. Unë besoj se popullata ka qenë edhe në kohë i informuar drejt për gjendjen aktuale epidemiologjike, në çdo ditë kemi pas edhe njoftime për media, po edhe me prezencën time në disa qendra të Covidit, duke u futur në zonën e Kuqe, aty në mënyrë drejt për drejtin, më pësë afërmi të detektohet eventualisht ndonjë lëshim ose nevoj për ndërmarje të përkrahjen time për punën e palosshme që e kam bë mjekët dhe ekipi shëndetësor atje, dhe më thonë, ajo që mund të vërej ka qenë për kushtimi maksimali e ekipeve shëndetësore. Natyrisht kushtet jo gjithandej janë të njëta. Pajtohem se ka kushtet të vështira ose nën nivelin e duhur në disa spitale, dhe aty nëse ka qenë diçka që ka mund të zgjidhet në mënyrë akute, ne kemi ndërhyrë dhe kemi përmirësuar atë gjendjen. Por e dini si është sistemi shëndetësor, nuk është një anije e cila mund të ndronë kahin në moment të duhur kur duhet, nëse
eventualisht në një periud më gjatë është organizuar në atë mënyrë sikur që e kemi ne tani, dhe pandemia ka qenë një sfidë shumë e madhe për gjitha shtetet, edhe për ato të zhvilluara, po edhe për ato më pak të zhvilluara, dhe nuk mund të themi se një shtet e kaloi krizën e Covidit dhe pandemisë me pasoja minimale. Më thonë, të gjitha shtetet kishte pasoja të mëdhaja dhe pasojat naturisht ishin edhe në njerës. Edhe tek ne numri i rasteve që përfunduan fatalisht është të jeti madhë, nëse nuk gabojmë bi 9.000 është derin këtë moment. Tani mos të flasë me shifra saktë, i hulumtuat, i zbuluat, u interesuat se qëfar krejt dodi ose ndoshta kemi të bëjmë me numrimin e për çështjen e numrit të madh të viktimave. Se diçka ashtu apo në fillim thatë se do ndryshoni edhe metodën se si do i numroni këto raste. Për çështjen e numrit të madh të viktimave nga Covid kriza, e kam sqaruar disa herë se është çështje metodologjie. Për në provita jo, lutem po. Është çështje e metodologjisë së numrimit të viktimave. Dhe aty ndoshta në momentet të caktuara kemi mundur të ndrojmë metodologjinë, ta bëjmë metodologji vetëm rastet të cilat janë kanë ekzituar ose kanë vdekur si rezultat i Covidit. Por ne kemi vazhduar numërimin e njëjtë ashtu siç ka qenë edhe më herët për mos të krijuar ndonjë huti në opinion. Tani prapësërisht të njëjtën metodë, të njëjtën mënyrë po ende vazhdon e njëjta. E dim se numrat janë shumë të mëdhej, po vlerësojmë se ose dëshirojmë më fakt të jemi në fund të pandemisë dhe mos të shkaktojmë ndonjë huti se numrimi i ri tash e ul numrin e të vdekurve, që në fakt dinamika është e njëjtë. Edhe nëse futemi në gjithë historiatin e pacientëve të cilët kanë vdekur në kushte spitalore ose në shtëpi, ne prapë mund bëjmë një ndarje kush me çfarë arsye ka vdekur, por ajo është çështje e cila do të jetë me siguri material studimi për ndonjë punim shkencor në të ardhmen, dhe gjithsesi do të shërbejnë si bazë për të dhënë kontribut impakt shkencor në epidemiologji, por sot për sot ne jemi në një fazë të qetësimit të valës së katërt të pandemisë dhe besoj thellë se do të jetë dhe shpresoj, dëshiroj që të jetë vala e fundit dhe pas një kohë të shkurt ne të themi se pandemia ka mbaruar dhe të vazhdojmë të jetojmë jetën. Si po e menaxhoni ju si ministër tash tjetër apo jo këtë pandemi, nëse kthehemi mbrapa, zakonisht ministri dinte të thoshte në media se po veprojmë në bazë të asaj se çfarë rekomandon Organizata Botërore e Shëndetësisë, po vendet fqinje, po vendet në Evropë e kështu me radhën dhe në bazë të gjitha veprimeve të tyre, ose thënë më saktë, duke parë, duke bërë. Ju, si e keni motën? Si do e menaxhoni këtë? Në bazë të asaj se si është gjendja tek ne, se ju thatë sot, nëse nuk gaboj para mjeteve të informimit, që ende është herët të heqim maskat. Është një dëshirë. Keni ndonjë metodë tjetër si është një dëshirë shumë e madhe për të relaksuar dhe për të vazhduar jetën normale pa pandemi, por realiteti nuk ne e thot atë. Ne kemi bërë disa intervenime të vogla që ndoshta kanë kontribuar në vlerësimin më të mirë të situatës. Po, i lirua ca masa, po. Ne, e dini, java epidemiologjike fillon të hënën dhe mbaron ditën e hënë. Dhe në të kaluarën, dita e martë ka qenë dita analizës së javës së kaluar dhe rekomendime për javën e ardhshme. Dhe ta që kemi shtyrë ditën e mërkurë, për arsye se përveç analizave që i bëjmë në vend, në duhet një ditë shtesë që të bëjmë analiza edhe në rajon, po edhe disa shtetet të cilat i kemi si parametër ose shtet krahasimi me politikat e atjeshme. Nësi ju kujtohet, para dy javësh kishim në disa shtetet të botës, kishim lirim total nga masat parandoluese. Dhe në atë periud kishim edhe shpesh pyetje edhe nga qytetarët, po edhe nga gazetarët, pse ne a do të jemi në shteti fundit i cili do të i heq masat parandaluese. Tani
me që kanë kaluar dikun dy javë, vërejmë se në ato shtete ka një këthim enorm të numrave të infektuarve, dhe është një bumerang të cilin ata tani ma nuk kanë do një kontrol në masën e gjërë, prafësi se ka të bënë me shtetet që janë më të mëdhaja dhe me popullësi, dhe për momentin ndoshta do t'ju duhet një periudhë më e gjatë ta kontrollojnë situatën me të infektuar të ri. Duhet të përkujtoj, po? Një përkujtim të vogël ta bëj. Gjitha këto shtete janë me numër të vaksinuar me mbi 80% me dozën e dytë që konsiderohet si imunizim i organizmit, po marr parasysh a kanë kaluar Covidin ose jo. Numri i vaksinimit është mbi 80%. Përderisa te ne 40%, ne jemi me 42% dhe çdo kërkesë për lirim nga masat parandaluese mendoj se është jashtë mundësive tona reale si shtet. Qytetarët fatkeqësisht nuk po vaksinohen ashtu siç na keni rekomanduar, qoftë tani ju si ministër, po pse jo edhe mjekët tjerë, komisioni smundjeve ngjitse, ekspertët e fushave të ndryshme, mjekët e kështu me radhë, disi edhe doza e tretë, po nga ana tjetër janë porositur edhe vaksina, po jo për fëmijët. Kështu, në aspektin e vaksinave ne jemi të siguruar edhe me numër edhe me afat të duhur të vaksinave, janë të sigurta, janë të dëshmuara se mbrojnë organizmin nga reinfektimi ose nga pasojat nga Covidi si pas të dhënave që i kemi ne, edhe në klinikat tonë që i kemi bërë analizat, po edhe shtetet me të cilat ne bëjmë krahasime, i bie se vaksinimi mbron 97% nga infektimet dhe 91% nga shkuarja ose hospitalizimin në gjendje të vështirë. Nga reinfektimi ndoshta jo atë shumë, ministër, kërkoj ndjesë, dhe nuk jam eksperte, po dhënat thonë se edhe personat e vaksinuar madje edhe me dy doza, jo që jam kundër, son vetë jam e vaksinuar, por po del se edhe personat e vaksinuar, do me thënë, po reinfektojnë, por normal, po e kalojnë më lehtë me simptome më të lehta dhe nuk përfundojnë rallë ndohë që të përfundojnë në një rast. Edhe këtu duhet ta shpjegoni mirë. Këtu duhet ta bëjmë një distinkcion. Është i vaksinuar, ndoshta ka marrë dy doza, po kur ka qenë doza e dytë? Në qoftë se kanë kaluar mbi 6 muaj, ose eventualisht 8 muaj nga vaksinimi i dytë, i bie se numri i pacientëve të cilët mund të reinfektohen, mund të rritet. Por ne flasim për periudhën deri në 6 muaj. 97% është mbulesa, është mbrojtje. Dhe 91% është të pacientët të cilët janë grup i rizikuar me smundje kronike dhe janë të mbrojtur nga hospitalizimi ose gjendje më e rëndë klinike. Kështu që tani për tani mënyra e vetme e sigurt për të mbrojtur nga gjendja më e vështirë e pasqyrës klinike është vaksinimi dhe në çdo mundësi, në çdo rast që e kemi edhe në media po edhe në raste tjera, i ftojmë gjithë banorët tanë të drejtojnë në pikat e vaksinimit, të marrin dozën e duhur, të mbrojnë shëndetin e tyre, shëndetin e njerëzve për tyre. Atërsi e vetëm 22% popullatës është e vaksinuar. E keni bërë këtë analizë? Ne shpesh e diskutojmë. Thashtë, jeni vetëm një muaj e gjysëm ministër, po e keni ndjeku kohën, ma mërmendja. Covidi ka qenë sfida e parë e imja, për arsye se javën e parë sa po e mbrova, pas 2 ditë shtre, filloj vetëma rritja enorme numrit të infektuarve, kështu që me Covidin po merrem pej ditës parë të emrimit. 22% është një numër dëshprues, ta them, për popullatën tonë, për arsye se në momente kur keni mbrojtje, nuk ka ndonjë logjik e cila arsyeton mos marrjen e vaksinimit. Atë çfarë do bëni ju si ministër apo si ministri që na bindni se duhet të vaksinohemi? Unë nëse ju kujtohet dozën e tretë e mora javën e dytë, derisa sa po e mbrova javën e dytë bashkarisht me disa studentë të Fakultetit të Mjekësisë, Stomatologjisë dhe Farmacisë në kampusin e Universitetit Kiril dhe Metodi, në prezencë të rektorit të universitetit dhe të profesoreshës e cila është koordinatore nacionale për imunizim. Në prezencë të tyre, mora dozën e tretë për dëshmuar se vaksinimi është i sigurt dhe mbron organizmin nga
pasojat nga Covidi. Dhe e dini pastaj kisht pasonte pas një javë kisha një takim të përbashkët me liderët fetar, edhe me ata e dham një mesazh se edhe me bindje fetare ne kemi obligim ta mbrojmë organizmin ton nga po edhe të tjerët nga infektimet dhe nga smundjet e tjera. Po jashtë po ka rezultat. Nuk ka rezultat për arsye se gjatë një periudhë shumë e gjatë kishte propagandë anti-vaksinim se Covidi është një mashtrim i disa forcave të errëta e kështu me radhë, kështu që i gjithë kjo kundër kampanjë për vaksinimin dhe mbrojtjen e shëndetit po jep rezultatet e saj. Kjo është njëra nga arsyet e numrit të madh të vdekshmërisë. Kjo është edhe një nga arsyet pse ne ende nuk mund të lëshojmë nga masat parandaluese për... Dhe insistoni të vaksinohet popullata. Dhe insistojmë në vazhdimësi, insistojmë, ne jemi të detyruar të sigurojmë vaksinat mjaftueshme, ne jemi të detyruar të sigurojmë vaksinat edhe me afat deri në fund të vitit, për arsyet se si shtetë kemi obligim të mbrojmë popullatën tonë, po marë për arsyet sa është interesimi, normalisht ne kemi edhe obligim të punojmë në drejtim të ngritjes vetëdijes, ftesës, organizimit tonë në pikat e vaksinimit, e dini shteti jonë ka dikund, në fakt ka 40 pikat e vaksinimit në gjithë teritorin e shtetit, që do në thotë se jemi të mbuluar edhe me ruajtjen e kualitetit të vaksinës, për arsye se vaksinat duhet ruhen në temperaturat të ulta, ai rrjeti zinxhiri i ftoht, ne kemi kujdes edhe për cilësinë e vaksinës deri në moment të aplikimit. Ajo e fundit që po e bëjmë tash është thirrja ftesat që i japim mjekëve, edhe përmes mjekëve anë, po edhe nga qendra e terminit tim lëshojmë në baza ditore 15,000 mesazhe SMS deri të të gjithë pacientët të cilët ne i kemi në evidencë si pacient të rizikuar nga Covidi. Kemi bënë një ndarje të grupit... Duket edhe formularin u a keni bërë gati mjekve dhe me atë formular të ministrisht duket, nëse nuk a bëjë mjekët familjari kanë gjithçka gati apo? Me gjithçka kemi pregaditur që tjetë puna me e lehtë dhe me e shpejtë. 15,000 mesazhe çdo ditë i dërgojmë të gjithë pacientët të cilët janë me moshë mbi 65 vjeçare, e sidomos ata të cilët kanë smundje kronike pa marë parasysh moshën e tyre. Tani për tani mund të themi se ka filluar interesimi dhe shkon në nivel të duhur përgjigje, për arsye se kishim një dinamik prej 1,000 pacientëve të interesuar për vaksinim në nivel javor. Tani kemi javën e kaluar 3,500, që unë shpresoj se do të rritet dhe dëshiroj të rritet. Shumë shkurt edhe për qatë qështje sa i përket pandemisë, që e minutat sinqerisht ikin shumë shpejt, a ne për ju si minister kemi edhe shumë pyetje dhe qështje tjera, do quaja pse jo edhe problematike. Termini për bërjen e testit, që do të tëtë papagesë flasë, apo jo se Instituti Shëndetit Publik, ku andët qendrave në cilat i ka, i bën ato dhe janë pa pagesë, por si pas tyre lëshohen vetëm 3,000 testimin e dit, nga se Ministria Shëndetësisë aq termine edhe u ka lejuar, apo 1,000 e sa? Sa ishte kjo, një mos marveshje ishte mes Ministrisë dhe Institutit Shëndetit Publik, sa i përket terminit tim për të nëshruar testeve PCR? Në fakt, ne... Sepse kemi kërkesa shumë, termine nuk ka, ose ka pas disa ditve kur më veç kalojnë simptomat, kur më veç pacienti normal nuk ka durim, shkone dhe bën testin privat. Edhe me këtë pëdëmtohen gjithë të siguruarit. Në fakt, kapacitetet e Institutit për Shëndet Publik dhe gjitha spitalet të cilat kishin mundësi të bëjnë testin PCR, ne e shtuam me 20%, duke kërkuar nga gjitha qendrat që të punojnë jashtë orarit punës, si punë shtes, të pranojnë më tepër pacientë se sa në dinamik normale kishin kapacitet. Dhe duhet prapë, do të këthejmë të pyetje e parë që e parashtruat për si po përbalemi me pandemin. Është një sistem i organizuar ndër vite. Në javën e partë të valës e 4 nuk mund të bëjmë ne reorganizime të sistemi shëndetësor, për arsye se janë institucione dhe organizime të cilat janë të trashëguara dhe ne
tani po mësojmë se si të përballemi me një pandemi të këtillë, për arsye se edhe te ne po gjithandaj ishte një sfidë e rëndë. Ndoshta besoj që jeni e informuar se javën e fundit, në fakt javën e katërt të valës së katërt, ne i shtuam numrin e testeve, rapid teste, të cilat teste antigjene, të cilat kanë senzitivitet deri në 70% të senzibilitetit, kështu që A ju vetëm konfirmon se jemi apo jo pozitiv, po nga ana tjetër nuk hymi në sistem dhe nuk e kemi të drejtën për izolim nëse nuk shkojmë prapë PCR test bëjmë. Është problem, është problem, ato të cilët, ato të cilët rezultonin pozitiv me testin e shpejt, ne i uajipshim, u jepnim edhe rekomandimin që për izolim. Kështu që ishte shumë valide nëse testi i shpejt i marur të mjeku amë, ose në shtëpitë e shëndetit rezulton të pozitiv, pacienti shumë shkurt, shkonte në izolim. Po mendoni se po menaxhohet mirë pandemia në vend apo jo? Ju si ministër. Pandemia të menaxhohet... Se thatë është vështirë të filloni me ndryshime ose me realizimin e atyre planeve, nga se jemi në mes ende nuk është fundi i pandemisë, nuk po shifet. Unë nuk mund të jap vlerësim a menaxhojmë mirë ose jo, për arsye se ka më shumë indikator për të vlerësuar një punë a është e mirë ose nuk është e mirë. Unë mund të them se kemi bë maksimumin tonë si kapacitet i ri, si potencial i ri në Ministrinë e Shëndetësisë për të përmirësuar gjendjen e përgjithshme me kontrollin e pandemisë dhe besoj se kemi bë disa hapa të cilat kanë rezultuar mirë. Si për shembull veprimin tonë në klinikat interne, duke përshpejtuar mendimet konziliare dhe vlerësimin konziliar i cili në të kaluarën ka pas ngeci ose ka munguar si përkrahje e njërës klinik në klinikën tjetër dhe gjitha e ideja që kom baskoje e përsëris sistemi paviljonik i organizuar i qendrës klinike të ne ka dhenë rezultatin negativ në përballje me pandeminë. Shumë klinika u bën qendër COVID, edhe sidomos ajo e neurologjisë ku është, dhe me thënë, pike dopt, se nëse kemi sulm në tru, nuk mund të hedhim, bredhim, dhe me thënë, me ndihmat shpejt, e kështu me radhë janë shumë qështje, thash, që ndoshta besoj se shumë shpesh do na vini në provita si Ministri e Shëndetësisë, kalojmë të qështje tjera, se zdo kaloni vetëm me pandemin, shkojmë kështu. Tashmë 20 vitet mira, presim një qendër të re në një lokacion tjetër. Çdo ministër që vije, disi e prish tenderin, apo fillon me strategjinë e vetë, me planin e vetë, e kështu me radhë. Ju, tani, do të përqendroheni vetëm në pandemin, apo krahas pandemisë do i realizoni edhe këto projekte, si që është edhe ky projekt, cilin e presim, pas da i kemi investime në riparimin e shumë objekteve të cilat datojnë që nga Termeti. Tani, mos të filloj gjitha ti përmendmi, por do e përmendmi pse jo, Spitalin Klinik të Tetovës, e cilja është dashmë të jetë qender universitare. Pas taj kemi Spitalin Kërqovë është në gjendje, do shta keni qenë nuk di, po besoj se për të parë se si është, duhet të shkoni atje dhe të shifni derisa ku kam bri ndërtimi, edhe ajo faza e 4 kurse si të fillon. Keni të falja nga rajoni Likovës, nga mjekët familjarë, e shumë qka, por për këto, të shofë se ju qëfar do thëni, jeni duke punuar strategjinë ose keni ndo një plan si do të bëni, mund t'i promovoni ato në emisionin Provita, apo është herët për një kërkes të këtilë që t'i shpalos një... Informativisht duhet të them se në spitalin e Tetovës ka lëvizje pozitive, me atë që tani po e pregadisim një plan të riorganizimit të hapsirës aty, e dini se para 12 vitesh është ndërtuar qendra e urgjensës në Tetovë dhe ajo ndërtesë ka mbetur e përfunduar në ndërtim, por nuk është e pajisur, vetëm një repart i kardiologjisë funksionon atje. Qendra diagnostikimit funksionon, minister? Tash sa isha, gjitha ato analizat, tomograf, rezonans, mamograf, gjitha funksiononin. Sa kesh, isha para 2 javë. Ajo ndërtesë funksionon me kapacitet dikun 15-20% e kapacitet real që e ka. Në spitalin e Tetovës kemi disa repartet të cilat kanë kapacitet njërzor,
por nuk kanë hapësirë të dedikuar për atë veprim dhe janë në pritje e si për këta kuadrat të cilët me vite punojnë në spital, por në fakt nuk mund të kryen punën e specializimit të tyre. Dhe nga këtu kisha dashur t'i ftoj ata mjek për durim edhe për një kohë të shkurt, se besoj se do të aktivizohen ato reparte në këtë ndërtesë të cilën e ceka tani. Spitalit e Tovës ka një periudhë të gjatë të pritjes a do të bëhet, do të transferohet në klinikë universitare, terciare, apo do të mbetet në nivelin sekundar. Dhe përshka kësaj zbrastire e cila kam nuk e kam ndihmuar. Kjo është proces 12 vjeçar. Dhe në këtë tentim... Do e vazhdoni këtë proces? Mendoni se do e shtyni apo... Gjatë vizitës time që isha në para një muaj në klinikën e Tetovës... Sa aty kemi edhe fakultetin e shkencave të mjekësore, apo jo kemi student aty? Ka një sër problemesh të cilat kanë mbetur ashtu, dhe unë jam optimist për arsye se kam klinika e Tetovës është një prioritet në punën time. E din gjithë ata të cilët janë të kyçur në këtë proces, sa është e rëndësishme klinika e Tetovës për ta aktivizuar dhe për ta aktualizuar si çështje edhe në qeveri edhe në... Se nuk është vetëm spitali klinikit e Tovës, ne kemi edhe... Gjatë takimeve të mija edhe me rektorin e ushtruesin e detyres, rektori Universitetit të Tetovës, ki mora informacionet të pengesave për mbajtje në orëve praktike në klinikën e Tetovës. Atë që e thash edhe më herët, spitalit Tetovës ka mbetur mes nivellit sekundar dhe terciar. Për arsye të ndoshta të vogla procedurale. Do e vazhdoni, do e avansoni, apo do pajtoni? Unë jam zotuar edhe para vetë vetës, po edhe para stafit në spitalin e Tetovës, se do t'jap kontributin ti maksimal për të ngritur nivelin e spitalit e Tetovës në një spital klinik universitar, që do t'jeti nivelit terciar. Dhe në këtë drejtim jam duke punuar. Keni parasysh jo që diçka, po aty kemi anën e pologut, kemi shumë qytetarë cilët janë, dëmethënë, një zonë shumë me rëndësime, shumë 200.000 banorë të cilët për fat keq shpesh herë marrin shërbimet e tyre terciare në klinikën e Universitetit Kiril dhe Metodi. Uroj që sa më shpejt ta rregulloni edhe këtë çështje. Shkojmë me Spitali Kumanovës, si që thanë kolegët e juaj, dhe me thonë mjekët nga Spitali Kumanovës, se nuk punon mamografi, për shembull, ca pajisje dhe është në gjendje me të vërtet të vështirë, nuk i di, keni ndërmend të vizitoni, të shikni edhe ju vetë, dhe çfarë krej do bëni për të mundësuar një trajtim më të mirë para se gjithasht për pacientët, që të mos bredin prej Kumanovë në Shkup, a mos flasim që kemi edhe qytetar nga ana e Likovës, nga vendet fshatrat e lakta, të cilat nuk mund vinë aq lehtë edhe në terminin tim, e mos flasim më për në klinikat terciale, që do të thotë, shumë shpesh ka nevoj, kanë probleme të ndryshme edhe me terminin tim edhe shumë shka, edhe gjdo herë kohëve të fundit, dhe me thonë fajet jetim, ose arsye e thjesht është pandemija. Kështu, dhe me thonë, funksionimi një... Se është e vërtet që pandemija ka prioritet, por tani më veç pas dy viteve, mendoj se më veç duhet të gjeni zgjidhje sa më shpejt kemi termine më të lira, sepse edhe pasoja do i kemi pastaj. Nëse flasim edhe për të smurit me smundje malinje, se muaj mars i dedikohet atyre, është rritur numri, nuk është diagnostikuar me kohë, kishin të lashet e tyre. Shumë punë jo pretë, ministër, shdi si... Jo rasisht, unë në gjdo mundësi e bëj... Qka do e keni prioritet? Jo rasisht, në gjdo mundësi që mi jepet e bëj ftesën për vaksinim sa më të shpejt, imunizim më të shpejt, që të mundemi të meremi me periudën ose me punët tjera të cilët janë pas Covidit. Në rast të Covidit dhe pandemije, e cila po zgjat ende të ne, këto punët rutinore, elektive, më thënë, intervenimet elektive të cilët kanë qenë të caktuara më herët, po janë anulluar disa herë për shkak të valës të dytë, të tretë dhe të katërt, kapacitetet reale spitalore janë ato. Do më thënë, ne nuk mund të veprojmë edhe me COVID, edhe me punë elektive ose të përdiqme.
për arsye se Covidi ka të bën me një smundje ngjitse, e cila e dim si kalon si të gjithë ne. Lart poshtë jemi ballafaquar me infektim të tillë dhe për shkak të funksionimit më të mirë dhe të sigurt ne kemi siguruar në për spitale zonën e Kuqe, zonën e Gjelbërt për lëvizje të pacientëve. Dhe shpesh herë ajo që po e përsëris disa herë se spitalet tona ndoshta nuk kanë qenë të planifikuara për një pandemi të këtill, ne është dashtë të improvizoni, thënë më saktë. Komplet ndërtesim, jo të improvizojmë, po ose ta transferojmë në zonë të Kuqe ose ta mbajmë si zonë e Gjelbër. Për arsye se s'kemi mundur në të njëjtin repart të funksionojmë edhe me Covid edhe pa Covid. Kështu që gjithçka që është shndruar në Covid qendër dhe zonë Kuqe ka qenë në e faturuar, ta them kushtimisht, te pacientët të cilët nuk kanë qenë pozitiv në Covid dhe gjithçka që e thoni ju është valide, është dëshmuar, ashtu është në për klinika dhe në për spitale. Funksionimi i pajisjeve të caktuara, e dini, janë përgjithësi e menaxherëve të spitaleve, ne kemi menaxherë edhe profesional edhe organizativ dhe shpesh ata në mungesë të furnizimeve me kohë të servisimit ose të pajisjeve të reja, kemi një zbrastir në shërbim të qytetarëve, që për fat të keq rezulton me lëvizje të qytetarëve nga një qytet në qytet tjetër ose nga një spital në spital tjetër. Unë jam në rrjedha edhe me paknësit e pacientëve të cilët më shkruajnë edhe privatisht, po edhe publikisht. Po mjafton vetëm një rreth të bëni nëpër parqet e klinikave apo poliklinikave, do i mësoni gjitha problemet e tyre. Po. Se jo që i di unë ose shpesh kontaktoj, po thjesht një rreth nëse e bëj mësoj për gjysmë ore mos themi, për një orë do i mësoni edhe ju gjitha problemet e pacientëve. Ne në këtë periudhë tash po shqarojmë edhe mjekët, edhe ata kanë problemet e tyre, të lashet e tyre. Shëndetësia është një sektor ku të gjithë banorët, 100% të gjithë banorët ballafaqohen me sistemin. O blejnë barna, o marrin shërbim në nivelin primar, o në sekundar, o në terciar, ose për pacient, të afërmin, potencial gjithsesi jemi. O për të afërmin e tyre, familjar, i afërt, mik, e kështu me radhë. Kështu që të gjithë ne ballafaqohemi me sistemin dhe absolutisht në një sektor ku ka kërkesë kaq të madhe dhe subjektivizmi, ana subjektive shumë ngritur lart, pa dyshim se mund të ketë edhe paknërsi edhe ka paknërsi. Rikull, okej, është me pas paknërsi, po a mund të zgjidhni dhe çka prej këtyre biles pako do zgjidhni, ose e keni në plan, më thash, jeni vetëm një muaj e gjysëm, po ma merë me një që i keni lëcuar problemet edhe të ke fundit edhe nëse s'ka problem, për shemull mund të jeni minister i ri, keni ndonjë plan se si do të veproni në kushtet të caktuara. Nuk ma përmendët qendrën e re, keni ndonjë plan, koncept se si për qendrën e re të klinikave universitare. Disher u gjet lokacioni, u hap tenderi, po pastaj u kthyn mbrapsht, e prandaj ju si minister i ri tani nuk di çfarë plani keni. Ne po e presim atë qendër, ose thënë më sakt, atëherë let vendosin, thuani menaxherëve, let rikonstruojnë godinat, let i përmisojnë, let bëjnë kushte, qoftë për ta për të punuar, qoftë për pacientët për të trajtuar. Se thamë, ato godina më veç janë të ndërtesa, më veç të më stem të shkatruar atërsisht. Pandej nuk kemi koridore ku lidhen, pacientët shkojnë ende me karroca ose në gjendje të rëndë shëndetësore, bredhin prej një klinike, ta zëm prej toksikologjisë në radiologji ose prej kardiologjisë në radiologji, është kaos. Unë e di se jemi në pandemi, po thjesht po më intereson ju si minister i shëndetësisë, keni ndonjë plan si do veproni nëse nuk do vazhdoni hapat e ish-kolegëve, homologëve të juaj? Është dëshmuar se... Apo keni një koncept ri? Është dëshmuar se spitalet e integruara në një ndërtesë të përbashkët janë më efikase në funksionimin e tyre dhe janë më efikase edhe në ofrim të shërbimeve shëndetësore. Qendra klinike terciare që e kemi në Shkup është spital pavilionik dhe ato fotografi që ju i cekni nga toksikologjia në radiologi. Po, morë vetëm shembull aty mërë, se fatkeqësisht tani toksikologjia mëse shumë t'i ka punë, se gjithë shkojnë atje që nuk janë me Covid, aty diagnostikohen edhe shumë pak mjekishtë. Nëse më lejoni për qendrën e re klinike, për qendrën e re klinike është një nga prioritetet e mia, për arsye se është një sfidë shumë e madhe edhe për vendin.
edhe për politikën, edhe për ekonominë. Unë si Ministër i Shëndetësisë kam premtuar para vetes se do të bëj çmos ti të kaloj të gjitha hamendjet, dyshimet, rezervat, të cilët mund t'i kenë palë të ndryshme politike për të sjellur një vendim të përbashkët. Për arsye se qendra e re klinike nuk është projekt politik, as nuk do t'i takon asnjë individ të caktuar, as nuk duhet të jetë në fakt. Për arsye se kërkon një kompromis më të gjerë politik dhe një pranim të përbashkët për një vlerë kaq të madhe të përbashkët që është në interes nacional. Qendra e re klinike deri më tani në 17 vitet e fundit, 16-17 vitet e fundit është diskutuar shumë, janë marrë shumë iniciativa konkrete, pastaj ka një pal tjetër, e ka ndryshuar planin dhe pala më e re, ju çfarë do bëni? Un nuk kam ndërmend të bëj plane të reja, për arsye se çdo plan i ri është humbje kohe. Dhe ajo e cila mendoj se është faza e parë që duhet të tejkalohet pa tjetër për të ardhë në edhe në caktimin e lokacionit, po edhe të përbërjes së klinikës është bashkimi dy palëve ose dy forcave më të mëdha politike në vend, është partia udhëheqëse e qeverisë tani dhe partia udhëheqëse e opozitës maqedonase. Çka kanë bënë këto partitë me një qendrën e Për arsye se ka të bënë për arsye se ka të bënë me një vendim politik i cili duhet patjetër të përkrahet nga dy palët. Për arsye se është proces i cili mund të fillohet ashtu edhe ka ndodhur në të kaluarën. Është nisur nga një parti politike dhe mandej për shkak të meritave është ndalur për fat të keq, po mundohem që ti të kaloj këto bariera politike dhe ngjyrimet ideologjike, politike, kështu me radhë, ti të i kalojmë dhe të fokusohemi në nevojën emergjente për të themeluar një qendër klinike të re, për arsye se që nga dita e pare marrjes së detyrës, unë e konsideroj vetë një pacient potencial, as kush nuk më garanton mua personalisht shëndetin, për deri sa jam ministër, po edhe kur nuk do t'jem ministër, se unë do t'jem i shëndosh ose diçka. Gjithë ne jemi pacient potencial dhe kemi nevoj për shërbim kualitativ të avansuar, me pajisje të avansuar, me metodat të avansuar të punës dhe me materiale të me produkte barna të cilat janë të gjeneratave të reja, kështu që duhet edhe unë personalisht, po çdo njeri nga ne duhet ta shehë shëndetësinë si diçka që është emergjente dhe duhet veprohet sa më shpejt. Besoj se e dini se shumë shpejt do kemi problem me mungesën e kuadrove profesionale ose thënë më sakt specialistëve të fushave të ndryshme në shumë sektore të shëndetësisë. Doktor, mjekët po ikin. Mjekët nëse jo në spitalet jashtë vendit po ikin në ordinancat private, po hapin ordinanca private, madje edhe po shkojnë në klinikat private, nga se janë të pakënaqur nga kushtet në të cilat punojnë para se gjithash, pastaj edhe me pagën. Mjekët familjar A kanë paralajmëruar protesta, gjithashtu e dini se edhe ata janë të pakënaqur. Mjekët ginekolog A, nëse i pyesin pacientët, ata janë të pakënaqur, por janë paralajmëruar edhe protesta. Madje ishin ca protesta, por jo aq të rigoroze, do me thënë, me gjitha të rastet urgente merresh. Si do e zgjidhni këtë problem? Do e rritni pagat, kapitacionin? Mjekët tonë... Ose e arsyetoni ju ato protesta? Kështu, e arsyetoj kërkesën, por nuk e arsyetoj protestën, për arsye se viktime protestës është pacienti. Dhe në këtë rast pacienti i cili e mbush fondin e sigurimit shëndetësor me finansa, nuk ka arsye pse mos shërbehet nga ana e një mjeku të cilin e ka zgjedhur si mjekam. Dhe i ftoj mjekët të vazhdojnë punën e tyre, mos të protestojnë ose mos të organizojnë bojkot të punës së përditshme, për arsye se ne jemi mjek, nuk jemi profesionist të paguar, të cilët për një pagë të caktuar e kryjmë një shërbim, para së gjithash ne jemi profesionist human, të cilët finansën e kanë si çështje sekondare, dhe gjithmonë ashtu duhet të jetë.
Por si pas këtyre me ato financa që ja mundëson fondi me kapitacion, ata nuk mund të bjetojnë dhe nuk mund të punojnë. Tani, cili është e vërteta? Edhe qëfar do bëni? Modeli funksionimit me kapitacion është në 20 vitet e fundit. Asgjë nuk ka ndryshuar prej atëherë. Në disa raste, mjekët amë të përgjithshëm kanë qenë të finansuar më tepër, duke ngritur kapitacionin, kurse të pjesa tjetër e stomatologëve e kështu me radhë, kemi një ngjecje ose ngritje minimale. Po, ama stomatologët kërkojnë dje, jeni stomatolog, po e dini shumë se ju keni çmimorën bazë, atë që po e kërkojnë tani edhe ginekologët, nuk dija ua kanë thënë këtë, po ginekologët kërkojnë ashtu si që kanë stomatologët. Sikur të komunikoni edhe me stomatologët, edhe ata do të kërkojnë më tepër. Domethënë kërkesa për më tepër është e natyrshme dhe është e legjitime. Çdo kush kërkon më tepër. Çka do jepni ju? Edhe pacientët. Mos kemi telashe me mjekët. Edhe pacientët kërkojnë më tepër. Do e arritni rrogën, pagën apo si? Kështu, domethënë. Si do veproni? Besoj se keni ndjekur se jemi në fazë të bisedimeve me gjitha ODA-t ose organizatat jo qeveritare të mjekëve të përgjithshëm. Mjekëve familjar, të stomatologëve, ginekologëve, kështu me radhë, për përgatitjen e ndryshimeve që i bëjmë, që i përgatitim për ndryshimet e ligjit të mbrojtjes shëndetësore. Dhe aty janë të kyçur të gjithë. Do të thënë, ka pas një fazë e bisedimeve në të kaluarën, por për shkaqe të ndryshme nuk ka kaluar ligji në Komisionin për Shëndetësi në Parlament dhe tani ne kemi kthyer ligjin për revidim. Dhe rishqyrtojmë përsëri modelet e funksionimit tonë si ligj për mbrojtje shëndetësore që është në interes të gjithë popullatës, po edhe organizimi i mbrendshëm me nivelet e ndryshme të sigurimit të shërbimeve shëndetësore. Dhe në nivelin primar, pagesa deri më tani ka qenë në bazë të kapitacionit, natyrisht duke caktuar disa qëllime ose realizime mujore, por kjo është një metodë jo efektive, jo efikase, dhe këtë mjekët edhe vetë tani pas 20 vitesh e pranoni se është një model i vjetruar dhe nuk ka motivacion për mjekun të punon më tepër. Ne këtë model mendojmë të hapim. Natyrisht jemi edhe në fazat e reformave në nivelin primar shëndetësor. Dhe aty do t'i japim pagës më tepër ingerenca mjekut që të mundet në bastin më tepër më shumë indikatorve të ngrenë edhe pagën mujore që do ta bëjnë. Natyrisht, kush më shumë punon, aq më shumë do të merë. E qka me vendet rurale, ju lutë minister, ne kemi do me thënë vende rurale ose fshatra, ku egzistojnë që ato ordinaca ashtu janë si janë, nuk kemi mjek. Dhe shumë radhë mjekët pranojnë të punojnë aty, po edhe ata që punojnë, nuk i kanë pagat e bollshme, s'pa ku ashtu thonë. Si do e zgjidhni këtë problem që nga se çdo minister ka thënë se premton dhe duhet çdo pacient, çdo qytetar të merë shërbime mjekësore, cilësore aty ku jeton, spaku ato që i takojnë mjekësisë familjare, mos flasim për terciare. Në vendet rurale jemi shumë keq. Ndoshta po detyron. Qoftë Likov, në Shipkovicë e më të tje. Edhe në vendet shatrat e strugës, pse jo, e kështu me radhë. Në Ohër nuk kemi pediatër kuadrë. Do shto po detyrojmë tani të zbuloj disa sekretet të cilët... Po ju lutem, ju rastisht ju mora, unë po mundohem tani sa më tepër informacionit marë. Në fakt, ajo që po e punoj me grupin e punës që kam në ministri, është si ne, si organizatë shëndetësore, si ministri e shëndetësisë, do të ofrojmë shërbime shëndetësore deri te banori i fundit që jeton në destinacionin më të largët nga qendra. Ato janë autoambulancat mobile, të cilat e dini. Kemi provuar edhe ashtu spaku, disa herë kanë provuar. Në destinacione të largëta jetojnë njerëz më të moshuar, ndoshta që nuk kanë mundësi fizike të gravitojnë në vende deri ku ka mjek dhe shpesh herë ju vjen smundja dhe kalon ndoshta gjendja akute, por pa u trajtuar nga ana e ndonjë mjekut dhe po mundohemi që të organizojmë në atë mënyrë me mapimin, duke mapuar ku i kemi stacionet e deritanishme të nivelit primar dhe ku ka munges, aty të mbulojmë me autoambulanca. Por kjo është një plan të cilin ne jemi duke e përgatitur, nuk është asgjë e kryer që mos të kapim më vonë nga ana juaj të thoni se keni premtuar kështu dhe nuk është realizuar. Po do shohim u tash një muaj e gjysmë këtu pas 5 muajve më mermendje që sërish nëse jo shumë më shpejt.
Do juftoj prapë, të shofë se qëfar keni bërë. Unë besoj me risi pozitive, të jemi të misafirë për sëri. E kemi parasysh nevojat parasysh edhe në periudën përderisa nuk isha emruar si minister, po isha vetëm emri paralemruar, kisha veç ma kërkesa për mbulim me shërbime shëndetësore në pjesët më rurale ose më të largët atë. Rego, minutat për ike shumë shpejt, kemi edhe 4 minuta, 5 minuta nëse në lejon në regjia, po nëse ma bëjnë me dje se mund të shtime edhe 5, unë do i shfrytëzoj ato. Si do i ndalë një mjekët këtu? Jeni dëshmitarë se gjithë një më shumë mjekët, po ma dje dhe motrat medicinale po ike. Nëse bëjmë një statistikë cilën besoj se ndoshta ju do e bëni, ose ministrat e bëjnë zakonisht organet institucionet kompetente, shumë shpejt do ngelim edhe pa specialist në shumë fusha neja, rast konkret në ohër nuk kemi pediatër, e dini edhe ju, një pediatër e kemi më duket nëse nuk gabojnë në struk, si do i bani mjekët këtu, nëse nuk kanë pajisjet sofistikuara, nëse nuk kanë kushte për punë, zyrt, mirë për punë, edhe pasaj edhe pagat, me cilat mund tjetojnë edhe ata. Tani nuk do hymë në atë se sa i kanë pagat, se... Nëse pyesim drejtorin e fondit, thot se u a kanë rritë pagat. Ju, qëfar për thoni? Unë besoj se edhe ju do të pajtojnë si mjekët të nivellit sekundar dhe tersiar janë në këtë fazë 2-3 vitet e fundit. Janë kushtimisht të më të paguarit në rajon si mjekët të ne. Dhe në aspektin e finansave nuk mund të flasim për ndonjë pakënaqësi të mundshme, për arsye se gradualisht në disa etapa, në disa faza janë ngritur pagat ndaj mjekëve, edhe me kujdestarinë, edhe me ditën e diel si ditë jo pune, por angazhimi i tyre, për arsye se mbulimi shëndetësor është 24 orë, është pa marë për arsyesh ditën ose... Ata pse po na ike? Arsyet mund të jenë të ndryshme, kushtet e punës mund të jenë shpesh arsyet dhe ajo është sajo pika e kendrës klinike të re, arsyet se mjekët kërkojnë hapsirë të mjaftueshme për punën e tyre. Një krahasim të shkurt dhe të shpejt do të bëj, para 20 vitesh në kendrën klinike në Shkup kam punuar 2.000 punëtor, 2.000 të punësuar shëndetësor, sot kemi mbi 6.000. Hapsirat janë të njëta, puna është shtuar nga anë e punojnësve 300%, dhe qarkullimi ditor i pacientëve aty e shohim çdo ditë kur shkojmë dhe vizitojmë ndonjë të smur ose kemi nevojë për ndonjë shërbim shëndetësor. Kështu që ajo qendër klinike realisht nuk i plotëson nevojat elementare hapsinore për të punësuarit e lërë ma për pacientët. Kemi një probleme edhe me ligjin për drejtat e mjekve, ligji cili gjatë gjithë kohës përmendet se do të sile, do të ndryshojnë shumë nene në ligjin e mbrojtje shëndetësore ku edhe mjekët do kënë të drejtat e tyre se shpesher me apo pa arsye po sulmohen, shumë shkurt i lutëm këtë temë që të ndalime më krejt në fund pikat e shkurta. Para dy ditësh ishte dita europiane për ngritjen e vetdijes, për dhunën ndaj punonjësve shëndetësor, dhe në këtë rast ishim bashkarisht me kryetaren e Odës së Mjekëve, profesoresha Kalina Stardelova, dhe me zëvendës ministrin e shëndetësisë, me kryetaren e Odës farmaceutëve dhe një përfaqësues nga ana e Odës stomatologëve. E shënuam këtë ditë që dhe këtu dham një mesazh se ndryshimet në ligjin për mbrojtje shëndetësore, duke përputhur edhe me ligjin për shkak se nuk jam jurist dhe nuk më këtë. Të drejta, tu ne them shumë shkur të drejtat e mjekëve, personelit mjekësor. Se shpejti unë do t'inicoj që të përputhen dhe të miratohet nga në parlamentit në vendin tonë. Ju lutem, minister, shumë shkurt një mesazh nga se më bëjnë me dije se duhet t'a përfundoj emisionin. Për gjithë ata
qytetar që na ndjekin, pacient, që nuk mund mrinë në terminin tim, do nëse ju pyesim juve apo institucionet kompetente thonë ekziston termini, po është e vërtet që nuk po mund mrimi në terminin tim qoftë për diagnostikim të shumë smundjeve, të cilat siç thon mjekët sa më herët diagnostikohen, aq më herët mund të trajtohen ose pasojat mund të jenë më të ku të drejtohen, si t'ja bëjnë ata pacientë të cilët mendojnë se nuk po munden mrinë aty ku duhet dhe kur duhet. Si t'ja bëjnë? Fillimisht uroj që të mbaron kjo punë e problemit me pandeminë dhe jam i bindur se periudha post-Covid post-pandemis, do të në normalizon neve. Nuk do në thotë se kjo do të zgjidhet ky problem, se nuk do të presim as pak, pra që se lista e pritjes është normale në gjithë botën. Gjitha sistemet shëndetësore kanë listë të pritjes, pra që se ne nuk kemi mundësi as fizike, as financiare që të sigurojmë pacientët në çdo moment të kenë termin të lirë në destinacionin e duhur, pra që se nuk mund të parashihet kur. Po, kemi edhe sa ka nevoj për udhëzime me prioritet, po tem në vetë, rrugë regjia më bëjnë me dijes. Gjithçka është e parapar, ju e përmendët udhëzimi me prioritet, unë besoj se sistemi jonë shëndetësore ka pas parasysh edhe intervenimet e shpejta dhe nuk ka bërë ndonjë filtr të pengesës për qasje në shërbim shëndetësor. Minister, shumë probleme ky sektor ka qi rëndësishëm për të gjithë ne, ajo rastishtojmë shëndeti para se gjithash e pasaj të tjera, prandaj besoj se do vazhdoni punën aty ku kanë ngel, pavarësisht pandemisë, se do dilni ndihmë gjithë atyre qytetarëve që kanë nevojë. Ishte kënaqësi që kemi në provita, besoj se do na vini çdo herë kur do ju ftojmë. Faleminderit. Unë ju falenderoj juve për ftesën dhe gjithsesi përgjigja ime është pozitive për prezencë këtu. Mi faleminderit shumë. Shikoj se shikues të nderuar, unë shpresoj se patë çfarë të dëgjoni në aspekt të gjendjes momentale me shëndetësinë nga ministri i shëndetësisë doktor Bekim Sali. Me shpresë se do shihemi sërish të hënën e ardhshme. Unë ju përshëndes dhe normal se ju ftoj që të qëndroni me provitën edhe javën e ardhshme kur do shihni se çfarë do keni mundësi të ndiqni. Deri atëherë, mirupafshim.